I shpalur dëshmorja dheut, ish komisar Gani Malushi rënë në krye të detyrës 10 vite më parë, është rivarosur sot në varezat e dëshmorve. Ceremonia është zhvilluar nga drejtoria e përgjithshme e policisë së shtetit. Në fjalën e tij, drejtori i policisë së shtetit Hysni Burgaj, ndërsa vlerësoi lart figurën e komisar Gani Malushit, shtoi se ai u flijuar për vlerat më të larta të demokracisë dhe do të përjetësohet në altarin e kombit. Pavarësisht dhimbjes së madhe, ne ndihemi krenar për aktin e tij vetmohues dhe shpirtin e sakrificës në mbrojtje të jetës dhe dignitetit njerëzor. Ndërsa bashkëshortja ish komisarit e pranishme në këtë ceremoni u shpreh se sot është plotësuar ëndra e bashkëshortit të saj për të qenë në shërbim të shtetit. Përshëndetjet e mia nga zemra për të gjithë shokët, kolegët, për të gjithë ato punojës policie, për të gjithë ato rrethe ku Ganiu sakrifikoi, punoi me vetmohim dhe e vlerësuan maksimalisht si Tropoja, si Librazhdi, si Rinasi, si Tirana e gjithanej. Në datë 16 prill të vitit 2003, Gani Malushi ka kryer detyrën e shefit të komisariatit të policisë Kruj dhe më datë 6 gusht 2003 u plagos rënë në krye të detyrës e përpasoi vdiq një ditë më vonë.